Po, të dyja bashkë, të dyja bashkë, edhe një vllazni fort, edhe një ditë keq. Dëgjoj, çdo ndeshje na kushton, çdo ndeshje që bëhet dhe smerren pikët kushton. Franca është 9 pikë, vetëm Molle dhe është realisht megjithatë ka kaq shumë pikë përpara sa so, ne do jemi prapë aty për të mbrit. Përgjithsi, me përjashtu 20 minutat e para që bëhet me rastet tona, mund ta befasoshim vllaznin, mandej thash ishte një ditë e keqe, kjo është ajo që më... Po jo, çdo të thot që se një ose një mirë, që se ti nuk jenë ditën tonë të mirë që sot ishte dita jo në mua kemi në kampionatit, normalisht që mandej loja bëhet kështu, nuk ka lidhje me, sepse njofim jashtë mirë një tjetër si në një vllaznia ne dhe ne njofim vllaznia ka pak më shetë në kampionatin shqiptar, ne e njofim kampionatin, e njofim njëra tjetër në mua së mirë, me gjithë dhe thosh, ishte ditë mirë vllaznis dhe ditë keqa jona. Po vështirë, normalisht që çdo ndeshje që kalon pa marr pikë të vështirëson punën, por ne jemi aty, 9 pikë thash duken shumë, por janë thjesht si jemi as në gjysmë kampionat akoma, pikë janë shumë. Them që do jemi aty deri në ditën e fundit. Ka bën mirë, ka bën mirë për të për asaj që kena prit për isaj, por nuk e di. Me këtë që ka kalzuar e sot, lunë pa stres, ka gjendje të mirë fizike, nuk ka trysni, vetë fakti që ata kërkojnë dalin Kupat e Europës, nuk e mendoj kam që dalin kampion, ka një qetësi në ekipin e vllaznisë që i ka shërbim. Megjithatë, kampionati është i gjatë, shohim një vazhdim.